Alo, ja man får det. Checho, alo Checho. Checho. Alo. Alo. O Checho. Po fol më hapë. Po fol më çfarë si kukuv. A s'ke fajti jo. Alo, zoti konsul i nderit i kur vele eshit Sër Çeço? Ha, nuk dure njerë, me nuk dure, që shte që? Unë zëmënde? Po ka qëmë të kushtot a thuash atë drejtë sër për para. Po mirë ti pa sër nuk përgjigjesh, e? E, po ma ka qefi dhe ma të bëjt qefin atë e të rëndia, vetëm ty ta ka qefi. Po mi më në transmitim direkt do me e ba qefin tje? Qefi bëhet atje ku të del, vla. E, dhe me thonë, me mund të rësmetim direkt po ke qefti? Qef, me njërë. Atë mos e të ligët. Qështë, qështë ke qënur? Unë mirë kam qënur, ti si ke qënur? Dëgjo mua. Pa, më thuj. Pa, më gjove mua, mos mu në vrikos pra të gjërat që, se po të gjoj që po flisje që parë, unë vrikos e shumë. Mos në vrikosën? E, pra të inflacionin, qa kështëj. Ha, pse? Po është periodo të ashtë ndronet gjakve dhe janë tërë me inflacion, të sëmur me grip. Kështu që mos e vrit mundjen, do vijin, do kalojnë marë. Ose Çeço, urdhra. Nuk është inflamacion, është inflacion. Ja, more, ajo që thu ti është inflamacion, është virus. Inflamacion, së mundje. Tu kemi të bëjmë me inflacion. Jebe se dy shkronja ndryshojnë atë hejtë përëndia dhe ty që që bënë. Po bimo, po ti heqim e ty dy shkronja, qënë e pare, qënë e tre, ty del eo. Jo, jo. Eo. Jo, jo, mi që ato qonë nga mbrapa dhe del qe, si qe Guevara, t'gjo? Apo si gjati me qe Guevaren, kopje më original me qe Guevaren. Po t'gjo qe këmija kërë të idhjo. Të idhjo? Kjo të idhjo nga doli më. Po që të e përdorëm në andej? Nga? Të idhjo, një loj, do me thëmë. More, t'gjo, a ka krah pune andej nga ju në kur velesh? Krah? Krah pune? Pes, nuk nga she. Po jo më ti e s'pju, ti s'ke pun pune ti, qa pune, ku je i zotit punasht ti, ama? Sheko, ka në ata që bëjnë pun kra, ka në ata... A ka tërinja ne ka ju, tërin, tërin s'ka, ka nikin në emigracion gjithë, he? Sa duash ka, po janë jashtë. Mirë pra, unë po thema ka brënda, brënda s'ka. Po vinë me pushime. Po mirë më gjatë gjithë vidit s'keni. Jo. Po mirë. Përde sa nuk keni gjatë gjithë vidit. A e di që po ju të rëket fatin ndorë, ndorë, ndërë. Qarë fati, more, se ne na vajti tërës, po qarë fati? Jo fate vella, jo, fati, fati si fat, jenë ndërë edhe të roket, tak, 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 tak. Rryri, themi ne, ha. Ju thoni rryri, a i thot, a do një fshesa? Qarë duha, më? A do një fshesa, bli një fshesa, do më thonë. Jo, se i bëjmë vetë. Në, atë. More, po virë refugjatë sirian, mundi përdojni për punë. Po shumë virë. I zhidhët halët problemet, do punoni tokat. Shumë mirë se kam për të mjellur ca hashash andeje. Shqyrë zotin. Po sirian për hashash do i përdorish ma? Po qarë të bëj të mjellë rrush e pëmë zotin. Po shiko, atjerë dele zhidhë sepse bashkë me sirian të vinë dhe Afganistanas. Këta dytët këta Afganistanasit. E njohën më mirë hashashin. Bravo, ja kanë marrë dore. Ma dje këta mund të mjellin edhe në një lulkuqe. Dry, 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 dry. Pra kje rast mos e hum, kështu që me më një gjuhë mu, me të mbaru emisionin me mu, me të mbaru informacione që do mja përsh mua. Ja futi vrap dheri, ke ke ma afer ti, ka ka vin. Afganistanin, ti që më ka ma afer. Moj nga kufit me krej, kur ke ke ma afer. Nga kufit ma afer kemi salarinë dhe këto fshetra këtë i përret. Po nga salaria, ej, një gjo, nga salaria po të erdhen kanë për të ardhë deputet, nuk vinë refugjat. Se salaria ka 200 shpi, 7 deputet, zemre. E të keqe ne, po ta jam keqe se sirianët, po ha. Keqe me sirianët, i po që maj. Pse janë ma keqe deputet e salaris se sirianët? Jo të salaris, po jo në atan përgjithsi, parlament. A, deputet përgjithsi janë ma të qinë se sirianët, oke. Atjerë, kufi me grekun, ke ke ma afer, tre ura ta, kakavina, kapshticina, ke ke ma afer ti? Ate që fillon këshu me, do me kakavin, ha. Ate që fillon kakavin. Dinë nga ka vi, dhe kërë të vinë refugjatë Sirian, Afganistanas, Kurd, ti zhjo... A jo, me këtë të fundin më nga nga tra. Pse? Po jo, smerim me këtone, me fëmrat, me këshu. Jo, fëmrat, Kurd, Kurd!
Që është kurd? Jo shkurt, kurd. As, ti mendove kurd. Pa edhe se ma ka thonë. Ti mendove se vjen vapori me putana, edhe ti shkarkon ty në malakasnër. Po edhe se na ka trope, hë. Po jo, mo jo, vin kurdët, kurdët. Vin Afganistan, asin vin edhe Sirianët. Më regull. Zgjidh Afganistan, asin, sepse ata din si bilet hashashin. E njohën, mirë, shumë regull. E njohën hashashin. Më regull. Kurse, po deshet, qurat bugur, aha. Keni Sirianët. E jo të që duam ata. Pse? Jemi vetë bukur si yje. Po ti si yllje, ti je si yll i kuq. Hipogradecit, ka qenë ekip Hipogradecit, yll i kuqe, di ti? Yll i kuqe? Po. Vetëm Partizani një unë yll kuq i Partizani. Je. Hipogradeci ka patur një ekip futbolli që quhej yll i kuq. Nuk e di ti? Po marr vesh una futbolli atë Perëndia. Mirë, më thuj ku ke qenë gjithë këtë kohë? E ku s'kemi qenë atë heq? Lere se na kanë mërzitur këta. Pse, që ka ndodhë? Po na hoqin ato ligjet për ato gjobat e qarë ishin ato i hoqin. Me qarë do ushqemi ne? Kujtë dhe afusëm në qërë? Nuk është faj juj, po nuk është faj këtyre që i bëjnë ligjet pa i menduar dhe pas ta i kthejnë mrapsht edhe herë. I heqin, po bëjnë? I heqin, i bëjnë, i heqin. Ku nuk i heqin vetja heq gjykata kushtetuse, do me thonë, ku nuk i heqin vetja heqin të tjerët. Po mirë mëre, këta dhe gjykatës kushtetuse pse tregonin diskriminus këta? Pse diskriminus, që ka ndodhë? Po ja, përfitojnë atat bizneseve, po ne ku të hanë. Ju s'pjujte? E. Po ju hanin... Ku t'i gjohën? Ju a i rini mra pa njëri tjetrit. A ty ku rria ty t'hash, që t'se mund? E, kështu që t'ua tje dhe na i hoqë, këto edhe na shtiju në qartë, bëj mere me antarësime. Me antarësime të? E. Mos më thuj që ke vëndorë në Vlorë. Qërka, e... Ke vëndorë në Vlorë. Aty sepse ke... kryeministi në mbledhjet e asamblesë tha që në Tiranë janë bërë 5500 antarësime, në Vlorë ishin bërë gati 10000, 9900. Ne janë bërë ç'të keqe ka këtu tani se s'po të marr vesh ty. Çfarë? Tirana është 1 milion. Kejna se janë Tirana. Po Tirana është 1 milion banor, ka vetëm 5000 antarësime. Vlora 10000? Po mirë, ç'të keqe ka atë si Perëndia. Si bëri? Në Vlorë kemi më me qef të antarësojmë, sot thot ç'a. Domethënë ti u antarësove në Vlorë. Po unë të ashtë ka pëdhe një herë, do të temë ditë për ditë atërë, zi ti jam andarësua në Vlorë, në Libraz, në Lushnje, në Vlorë, në Tepelen. Më ndalon në Vlorë, hë? Sa herë u andarësove? Po nuk jam andarësua shumë atë hejtë Perëndia, jo, se s'lejonet, 55 herë jam andarësua. 55 herë? 55 herë. Po njëri tjetër andarësove? Edhe grua. Se i mora kartë në identitetin, sa e u slëvisë do të ma vria. A, i more kartën? E. Grunë e le në shpi? E. Po mos ka shku spionin në shpi. Gjatë kohës që ti ke qenë në Vlorë. More ti ma për një natë mua qarë ke atë hejtë. Po jo më ti më thujtë vërtetën, ku një gjonë, ti a ke dalë për spion liqe. E. Ha. Pra në Vlorë i ke bërë, mos ke bërë e mardheshi me Koçën, se Koçën jam duke ti bërë antarësime të atë. Jo dhe jo a i në ta antarësoni e në u antarësuam, që atë bënim që si të bërë me plus. Si u a tha ta mam Koçën? Jeni antarësu 120% si më thamë. E. E në hëngsh. Qa e? Ku tjetër ishe? Po s'ka në që t'ke që t'ash atë hejtë për një. Mi, qëfar ke bërë tjetër? Këto qarë të bëja, u mërzita shumë ato që na hojtë, ne u mora me këto, qarë të bëja? U mora me antarësimit parti? U mora. Tani për kongresin, që plan i ke? Për kongresin... Do shkosht i delegat? Po qështë do shkoj? Ha? Unë jam përfaqësuesi 55 vetave të hejtë Perëndia, mos vetë unë. Ti je përfaqësuesi 55 vetave. Përfaqësoj 55 qeqo në Kurveleshi. Shumë mirë, po qeqot e tjerë që kanë ngelë në fshat? Po dhe ata i kemi antarësuar qa që kishim miqësi, ta shi ata tjerët... Okay. Ne i tre tjetër, ke ne informacion tjetër për të mëdonë? Asë një gjë. Me ky ashashi që u kap herën e fundit, ku ishte mbjell? Në tokë. Mirë që ma thesë, unë ka përdu që i mbjellin e për tavane. Jo, se mbjellin edhe për vazo lune, që atë hejtë Perëndia dhe ti qysh. Edhe në për vazo lune? E... E më mira, i në për vazo e ka për përdorim personal, nuk i thot kush jo. Ka për një kushërim... Ashtu ka thënë ko që a leta mbjellin gjithë për përdorim personal, vazo i rëjnë. Ka për një kushëririn tonë. Ha? Me nja 500 kg kishte e shkretis, kishte shumë. Ku i kishte mbjellin? Edhe i thanë, qare ke këtë? Për përdorim personal, thaj.
I thanë ata qërë për përdojnë personal 500 kile. E po ta kam prerë të parë, nuk disa pje, ta të hejtë për rëndia. Edhe i kishë marë t'i vindë e mullare. T'i vindë e mullare. Po si e zbulun, më? Po të Oliver zbuluar, më avria. E i bëri mullare në borë? E. E i lumë t'ati. E, kështu. Keni shumë zgjuar si puna këti ju ande i rotu? Tërë zgjuar jemi, e mira se zgjuar ande, jemi. A, e dhe mirë. Jemi. Se na bëm vëndi. Si të bëtë ashash, i bëtë dhe zgjuarësia. Qa plani këtë ashti, nga do shkosh, nga do veç? Te gruaja ku të vete, unë i zimë. Ik, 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 se këtën vetëm kodë gjatë, ik. Hajde, natër e mirë. Hajde, natër e mirë gjithat mirat dhe shiko kongresit e. Javën tjetër të du me informacione brënda kongresit, me spionlishe nga brënda. A tjetëm keshë, po vetëm të e një zëtë njërë, se të kemë bërtitë o shumë. Do keshë bërtitë o shumë, e? Po mirë, mëso me folë me gishta, qatë se mundër? Po se i kemë, dëgjo. Ha. A shumë vetëm i shletë, nuk... Të gjonti, se edhe Elbasan që me gishta fishkëllujem ne. Po, ashtu, a pse ti ishe në Elbasan që fishkëllujem me gishta? E, po kur u kujtova unë pas një ore që si kësha lartë duart. Ika, ika, natën. Natën e mirë. Natën, natën.